për përthithet palësës energjetike, ato që ka bërë kudo. Resurset natyrore. Pra ti nuk e mendon si një luftë për demokratizimin e Iranit? Tani e pam dhe në Irak. Mendon për çështje hidrokarburesh? Kemi parë në Libi dhe në Irak se çka qenë ajo eksportimi i demokracisë, një dështim total qesharak, pra një mit. Pra shikon si eksportim demokracie, po importim nafte. Patjetër. Siç u përdor miti i armëve kimike të shkatërimit masë Saddam Hussein që doli një fiasko, gjithashtu edhe retorika Benjamin Netanyahu që ka qenë në 96, që thotë që Irani është disa javë apo rasti më të keq muaj drejt pajisjes me bombë bërthamore, ka ndalë gjithashtu një fiasko e madhe. Agjencia Ndërkombëtare Bërthamore nuk ka dhënë asnjë dhënë që Irani është pranë të paturit një armë të tillë, uraniumi i pasuruar deri 60%, unë mendoj se po të kishin dashur, mund ta kishin pasuruar dhe më shumë, dhe gjithsesi ai uranium ka qenë i zhvendosur në kohën kur janë bombarduar bazat bërthamore iraniane, në koordinim të plot, si të thuash, mes palëve, ashtu siç qenë koordinim dhe kundërpërgjigja luftës 12 ditëve nga Irani në një bazë në Katar, bazë amerikane që i lajmëruan në telefon largoni se ne do godasim. Kjo luftë nuk është e ngjashme me ato të mëparshme, po duket se ka për qëllim më tepër se sa rrëzimin e regjimit që u kuptua që është një pamundësi, më tepër se sa hapjen e kanalit Hormuzit që gjithashtu duket një pamundësi absolute, ka dobësimin e Iranit dhe si thuash, dobësimin e Iranit në një masë të paprecedent. Po e arrin qëllimit? Po nuk besoj se do të arrijë plotësisht, sepse profesori e tha e ceku me drejt, unë jam dakord me mendimin e tij që Irani e ka na dënën e vet mbijetesën. Pra është i formësuar në mënyrë të tillë që dhe populli, domethënë populli iranian, në këtë rast në vend që të dali dhe të rrëzoj bustin e Jatollahu, siç bën në Irak 10 veta që rrëzuan Saddamin, por mbasi kishte zbritur çizme amerikane në tokë, këtu çizme nuk shkon dot në terren, dhe ata njerëz për sa kohë që nuk janë të pushtuar, ata janë rezistent, gjithë populli, jo vetëm kupola. Po megjithatë para kësaj çështje ka patur, po kishte se kupola nuk ka zbarkim të popullit iranian në rrugët e Teheranit. Po pra, kjo që bën ishte autogol. Pra nëse njerëzit ishin gati të rrezonin regjimin, kur të vjen armiku tek dera, përballë armikut sheshohen problemet e brendshme, të gjithë kompaktsohen rreth atë dheut, dhe kush del kundra është tradhtar. Kjo është psikologjia e luftës. Kështu është autogol. Po tjetër që kompaktsohet aparati shtetëror dhe populli kompaktsohet rreth shtetit. Përballë një pushtuesit huaj. Si është kjo? Si të na vinë në fqinjët. Edhe duke marrë parasysh backgroundin e popullit të Iranit, që kanë ndaj shtetit. Popull luftarak që nuk është nënshtruar ndër mijëvjeçar, nuk është nënshtruar forcave të huaja, që pritet të ndodhë. Po, a është ai Iran që ka qenë? Irani mund të jetë më i dobësuar se kurrë, por Irani, e tha profesori sërish po e citoj, që është i përgatitur prej 4 dekadash, jo prej 6 muajsh apo 2-3 vitesh për të bërë këtë luftë. Dhe kur generalit iranian dalin thonë që jemi të përgatitur për 6 muaj luftime të ashpra me ritëm dhe kapacitet të intensiv, jam i sigurt që kanë shumë më tepër se aq, se s'mund t'i tregojnë kundërshtarit tani t'i japin letrat, i thonë kundërshtarit se çka kapacitet kanë, apo jo. Pra kur ata thonë, është dhe lojë, pra është dhe si thua ta çosh në gënjeshtë kundërshtarin që të përdori gjithë ato forcat armatimin e tij se këta 6 muaj rezistontan. Sigurisht as Amerika dhe Izraeli nuk e besojnë, sepse ata kanë inteligjencën e tyre dhe nuk mund të gënjehen nga retorika e Iranit. Por lufta është asimetrike në disa drejtime, është në armatime, është edhe në përgjigje ndaj shteteve të tjera, gjë që është e paprecedent në luftat e mëparshme. Pra përdoren raketa miliona eurosh për të hetur dron $10,000 që prodhohen për disa ditë. Izraeli po po çedon ato armatime të mbrojtëse dhe kanë rrjedhur informacione dhe në mediat amerikane që po kërkon me urgjencë furnizime të reja. Pra Irani ka përdorur taktikën e armëve të lira për të marrë si kundërpërgjigje armët e shtrenjta amerikane dhe izraelite. Dhe mendoj se ka stok të konsiderueshëm që mund ta përdor në një moment tjetër dhe më të avancuar. Pra janë raketat gjeneratave më të vjetra që përdorin aktualisht. Dhe mund të thuhet shpesh, thuhet që Irani mbrojtjen ajrore, qoftë aviacionit luftarak, qoftë sistemeve mbrojtëse antiajrore ka të dobët, sepse nuk e ka pasur luksin që të investojë njëkohësisht dhe në raketa dhe dron dhe në kapacitete mbrojtëse kundërajrore. Ka vendosur si deterrent raketat balistike dhe dronët. Dhe dronët janë ato që kanë ndryshuar luftën dhe në Ukrainë. Dhe është çuditëse si ushtria amerikane nuk kishte nxjerrë disa mësime më të mençura nga ajo luftë. Kolonel, si është mundur që Irani nuk tërhiqet edhe pas kaq shumë goditjeve? Unë bashko me mendimin e Geronit që bota ka ndryshuar në fakt në shkurt të 2022-shit.
ka filluar të ndryshojë. Që atëherë bota nuk është më e njëjtë. Periudha e luftës në Ukrainë. Po, agresioni rus ndaj Ukrainës, aty është dhe gjitha pastaj këto të tjerat janë efekt